dyshohet që të jenë më shumë mbi 800.000, sipas të dëmtuarit ka pasur një kanosje nga i dyshuari. Me qenë se fala është drejtu të ënë për dhe ka dhënë autorizimin lidhur me rastin që ka pretenduar se është i dëmtuar, na i ka siguruar edhe disa prova të cilat i kishte mbledhur vetë, fala, edhe me ato prova ka pasur elemente, si pas neve, që mbështesin provat me dyshim të bazuar se është duke u kryer vepra penale e detyrimit dhe fajde. Atëherë, së bashku me palën, me datën 16 gusht 2022, jemi paraqitur në drejtorinë kundër krimit të organizuar dhe kemi paraqitur rastin lidhur me dyshimin dhe pretendimet tona. Rasti është, deklarata është marrë nga i dëmtuari, pas marrës e deklaratës, është njoftuar prokurori, fillimisht është njoftuar prokuroria në Gjilan, e të cilët pas udhëheqjes së hetimit në disa hapa preliminar, është dërguar rasti në prokurorinë speciale, ku dhe është ende duke u trajtuar. Ju keni qenë mbrojtës edhe i erullit si pale dëmtuar edhe vllajt e tij. Do të thonë të dytë kanë pretendu që janë viktimë e detyrimit. Lidhur me këtë, unë jam përfaqësues i gjithë familjes Murati, duke përfshirë nonën, babajnë e tij të ndjerë, vëllezërit, sepse me rastin e pagimit dhe marrjes së shtëpive, të gjithë kanë qenë si pale dëmtuar në këtë rast. Andaj i përfaqësoj të gjithë familjen Murati. Kur keni shkuar fillimisht me lajmëru rastin, sa ka qenë dëmi që pala ka pretendu se është dëmtu? Ju po përmend edhe shtëpi, e rolli ka përmend edhe vetura, mjete financiare dhe më panë kesh, sa ka qenë dëmi që ka pretendu pala se është dëmtu? Lidhur me këtë, tek pjesa e vllatë e rollit dhe familjarëve të tjerë, fillimisht nuk është ditur shuma, mirë po me është ka paraqitur afërsisht shuma. Ndërsa me kohën e ka përgatitur gjitha provat të cilat i kemi dorëzuar në prokurori, e që pretendohet vetëm në shumën e parave kesh, dyshohet që të jenë shuma mbi 800.000, pastaj ka vetura dhe janë katër shtëpijat të cilat vetëse janë përkthyer fillimisht, tri nga ato janë përkthyer fillimisht në emrin e personave në të cilat ka kërkuar vetë i të dyshuarit në këtë rast. Dhe në emër të tjetër kujt që janë? Po, janë shtëpijat, vetëm njëra nga ato është në emrin e njërit nga të dyshuarit, ndërsa tri shtëpijat e tjera janë në emër të personave të tjerë. Prej saj procedurë, do më thamë prej kur e keni fillu, tash po bohen sa vite si jeni duke prit për akt akuz? Tash në muaj në gusht, po thuj se bohen 2 vite, për shkak se është kur është nxjerrë akt vendimi për fillimin e hetimeve. Në së bashku me akt vendimi për fillimin e hetimeve, janë nxjerrë edhe urdhrat për ngrirjen e përkohshme të aseteve, e që përveç kësaj kemi filluar edhe me procedurën në departamentin civil, nga gjykata e Gjilanit kemi marrë aktvendimin me të cilën veç është caktuar masa e përkohshme për shtëpit të cilat veç se dyshohet se janë marrë në mënyrë të paletshme nga atë. A janë kthyer ende tek te viktimat? Ende nuk janë kthyer, është në procedurë edhe pse një nga të dyshuarit së pako, veç është ka pohuar dhe ka treguar se si ka ndodhur rasti dhe është në kërkesë edhe ai të mbajtjes së seancës që të kthehen sa më shpejt, ndërsa lidhur me kthimin deri më tani është kthyer vetëm një vetur e cila është morë tash tani nga i dëmtuari, për shkak se ishte edhe gjendja e veturës e cila po të vënohej më shumë, do t'i shkaktoj dëm i pariparueshëm të dëmtuarit dhe prokuroria ka bërë kërkesën
dhe është lëshuar veturat të dëmtuarit. Kur po thani që njëri prej të dëmtuarve që është liru dhe ka pohu që... Të dyshuarve, ka pohu do më thonë që shtëpia u drejtu në emër të ti, e kanë përkthy në emër në ti, edhe me vullnet të ti, a i ka zedh me këthy shtëpin? I njëti e ka të reguar realitetin sa i përket pagesës, që nuk ka bërë asë një pagesë lidur me atë shtëpi, por e ka dhënë shënimet e tij me qëllim që shtëpia të del në emrin e tij dhe i njëjti ka pohuar që edhe tashni ka kërkesa edhe përmes personave të tjerë të cilët kërkojnë një zgjidhje që sa më shpejt të bëhet kthimi i shtëpive, sepse i njëjti e ka pohuar se nuk i takon shtëpia atij, nuk ka paguar lidhur me atë shtëpi, mirë po është në emrin e tij. Me kërkesën e të dyshuarve të tjerë është ndru titullari i prunës dhe është vërë në emrin e tij. Përgjatë saj pritje, a mundet me u shkaktu dëm në shtate pasurit, për shkak të sigur shtëpia, nëse është me mas të përkëshme dhe nuk i takon as kujt, a mundet me u shkaktu dëm që ndoshta mundet me kanë edhe i pa i reparueshëm, edhe çka ndodh në këto raste? Në rastet e tilla, është fakt se vetëm mos shfrytëzimi i shtëpisë shkaktohet dëm tek i dëmtuari. E sidomos në rastet kur kemi pohim edhe të tashni të them të paditurit, i cili vetëse është i gatshëm të marrë pjesë në seans edhe të pohoj që të kërkoj nga gjykata që të nxjerrë një gjykim në bazë të pohimit, sepse vetë i njëjti e tregon realitetin dhe nuk don që ta mbajmë atë dy shtëpi atë në emrin e tij për shkak se vetë deklarimi i tij vërteton se nuk i takon, sepse nuk është shku në bazë të mjetëve juridike kontraktuale që të bëhet shtëpia e tij. Tashmë në nacionale kemi pas një intervistë njërin prej të dëmtuarve, domethënë viktimës në këtë rast Erollit, deshta me të pyet edhe për vëllain e tij edhe momentin kur keni kontakt me palën që ju e mbroni në gjykatash, edhe që e përfaqësoni, a ndjenjë shqetësim shkaku i personave të dyshuar që ndoshta janë në liri? A kanë pasur ndonjë rast që ndoshta janë kanosur e kanë komunikuar mes vete? Që nga koha kur të njëjtit janë liruar nga mosa para burgimit, nuk janë takuar asnjëherë deri në fund tash të në fillimin e këtij muaji apo në fundin e muajit të maj, meqense të dy jetojnë me një ndërtesë, i dyshuari dhe i dëmtuari, janë takuar edhe sipas të dëmtuarit ka pasur një kanosje nga i dyshuari, të cilën rast e ka paraqitur në stacionin policor të Gjilanit, e për të cilën edhe ne kemi kërkuar që të na jepen informata shtesë, e kemi njoftuar edhe prokurorin special lidhur me çështjen, sepse me qenë se është lënda në procedurë dhe është duke i zhvilluar ende hetimet prokurori special, e kemi njoftuar të njëti se ka ndodhur një rast i kanosis që pretendohet se nga i dëmtuari se është kanos, mirë po në bazë të informatat të drejtanishme që jemi interesuar në stacion policor të Gjilanit, lënda thuhet se nuk është iniciuar rast, mirë po ka mbetur vetëm si shënim zyrtar deri në mbledhjen e provave të tjera sipas tyre. Faktikisht kemi dërguar pyetje edhe prej nacionales për të njëjtin rast që na ka dërguar Erolli për vëllain e tij, edhe na është thënë se ka mbetur vetëm si shkresë. Deshta me pyetje edhe diçka nëse ta lejon më shtatë edhe profesionet dhe pozita me rrëfy ose me u përgjigj. Erolli gjithashtu edhe vëllai i tij, kontaktit që ka mujt mi pas me ta, kanë pretendu se pala e dyshuar kanë edhe një uri shumë brenda policisë në Zilanë. Po këto a mundën me sejmë vetëm pretendime, apo keni pas dyshime dhe ju kur një rast i tjilë ndështëta nuk është indicu si rast të prokurori special të e marë parasysh rëndësin e rastit? Si pas pretendimeve të tyre, nuk ne si përfasusi të dëmtuarit kemi të gjurë zana nga i dëmtuari, mirë për lidhur me këtë nuk mund të paragjykojmë sepse mund të ketë apo mund të mos ketë, mirë po edhe në rastin që të ketë personat të cilët mund të nje, konsideroj se personat të cilët janë zyrtarë duhet të morën parasysh çdo iniciativë të një procedure që nuk mund që
për shkak të njohjes apo të mos njohjes të veprojnë ndryshe apo të neglizhojnë. Obligimi tyre është të njoftohet prokurori pas brenda 24 orëve, pas çdo inicimi të ndonjë rasti që dyshohet se ka elemente të veprës penale. Mirë po, në rastin e tillë ne kemi kërkuar nga ta që të njoftojnë edhe prokurorinë speciale për shkak se rasti është në procedurë. Ne e kemi bërë një kërkesë në prokurorinë speciale me të cilën e kemi njoftuar dhe e kemi kërkuar nga ta që të jenë në DNI, ndërsa lidhur me kompetencën se a do të vazhdoj pastaj prokuroria speciale apo do të vazhdoj prokuroria themelore në Gjilan, atëherë do të jetë mbi supet e tyre që të vendosin se kush do të filloj me hetimin e kësaj çështje. Zoti Shaljani, krejt përfund deshta më të pyet pasi që pala e dëmtuar, kam pasur edhe shtetësi zvicrane. A kam folë në herë me ty për me përcjellë komplet rastin tek organet zvicrane? Fillimisht, unë kam njoftuar me qenë se ka edhe disa veprimet të cilat janë bërë edhe në shtetin e Zvicrës, që dyshohet se janë bërë në shtetin e Zvicrës. Unë kam kërkuar nga njëti që të njëtat mund t'i paraqet edhe në Zvicër, edhe do t'i paraqet edhe në Zvicër, e që të bëhet një hetim i përbashkët. Mirë, po lidhur me paraqitjen e rastit nga pala e dëmtuar në shtetin zviceran, nuk kemi kompetencë që të detyrojmë të njëjtin të paraqes apo jo. Deri më tani unë nuk kam informata se e ka paraqitur apo jo. Mirë, po të dhënat mund të procedohen edhe në Zvicër nga vetë pala dëmtuar, apo në ndonjë rast nëse prokuroria speciale e sheh të nevojshme që duhet që të involvohet edhe Zvicra në hetimin e kësaj çështje, atëherë mund të njoftojë zyrtarisht.